Përshëndetje, paqja e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miq që ne mban botës. Dëshiroj të jap një komentim dhe një mendim tim lidhur me të nderuarën zonën teologe Merjeme Lumi. Mua më vjen shumë keq që është keq kuptuar një dietare e trojeve tona shqiptare që ka dalë për herë të parë haptas të flasë për fjallën e Zotit dhe për rrugën profetike. Dhe ti etiketohen gjithë këto fyërje, sharje, imitime dhe ata nga njerëzit eminent që urheqin gjemate, me dëvërtet unë si femër, si grua që jam, po ndihem shumë e fyrë, sepse edhe Merjemja është nëna e dikujt, është vajza e dikujt, bia e dikujt, e mbi të gjitha është gruaja e dikujt. Prandaj, pa marë parasysh që ne mendojmë ndryshe, ose nuk kemi njohuri për diçka të re, kjo është, si të themi, ashtu varianti shqiptar, që është një problematik e popullit ton shqiptar, se nëse diçka unë nuk e di dhe nuk e kam lexuar, nuk e kam dëgjuar, atëherë ajo mund të jetë rrenë. Por gënjeshtë pra, por pa marë parasysh kësaj, mua më prekin mas shumëti fjalet, deklarimet e kolegve të saj, të zonjës teologe, pra Merjeme Lumi, për të cilën kam shumë respekt, pa marë parasysh se apajtohem në disa çështje. Prandaj, është mëse e vërtet, edhe unë do të maj një cikël epizodash vetëm për namazin. Kjo është një shtytje nga ana e kësaj padrejtësie që ju bë zonjës teologe, vetëm se e tha një të vërtet ndryshe dhe kaq keq u abuzua autoriteti saj. Vërtet ne nuk kemi shtet, sepse për këtë duhet të njerëzit të përgjigjen para ligjit, e jo të etiketohen me fjalë më të këqija të mundshme. Prandaj unë do të mbaj ligjërata për çështjen e namazit nga mezhebi Hanefi dhe nga mezhebi Xhaferi, pra nga Ehli Beti, po në përgjithësi në Kur'an është më së vërtetë që janë të shkruara të cekura me ajete, me versete, tri kohë të namazit. Por pastaj profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ti, të dhe familjen e ti, ai i ka praktikuar 5 kohë të namazit. Pra 5 namaze, madje ka praktikuar ndonjëherë edhe 6 kohë të namazit gjatë natës kur ka falur, si dhe namaze alternative të netëve të mëdha, dhe kjo është mëse e ditur. Prandaj, miq të nderuar, mos u habitni kur dëgjoni ligjërata të reja, sepse nuk jo çdo kush ka guxim ta thotë një të vërtet, po një vërtet mund t'i rrëzoj për tokë me qindra gënjeshtra, por ndonjëherë njerëzit më të mirë kështu viktimizohen për shkak saj. Prandaj, ekzistojnë tri kohë të namazit të përmendur në Kur'an, ndërka që në jetën profetike kemi hadithet nga Sahihul Bukhariu, do t'ju ceki me referenca me cilin ajet, me cilin hadith, me cilin kohën, qëfar kohë u bë që profeti Muhammed, pa që e Zoti qoftë mbitë dhe familjen e ti, na ka udhëzuar që namazet mund të shkurtojmë kur bie shi, kur është vapë e madhe, kur jemi në udhtim. Por Ibni Mesudi e tregon edhe një rast kur profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, mori dhe i bashkoi namazin e drekës dhe i qindis, pa dhe Ibni Abbas i e pyeti: "Ja Resulallah, pse i bashkove namazet kur as nuk është vapë, as nuk po bie shi, as nuk je në udhtim?" Tha: "Unë këtë bëj për t'ja lehtësuar njerëzimin." Prandaj zonja, sa i përket çështjes së namazit,
zonja e nderuar dhe shumë e respektuar nga gratë tona shqiptare, muslimane, në shumicën e grave, sepse unë e di sa ka ndjekës ajo, ajo kur gjithë keqe nuk ka thanë, ndoshta tani mirën ato me katkuta, me fragmente të shkurta dhe mund të abuzojnë edhe më shumë me autoritetin e saj, por kjo nuk është as pak reale dhe nuk ka të drejtë kërkush ta vendos ligjin e shëriatit në Kosovë, në Shqipëri. Ne jemi të mendimit të lirë dhe besimin e lirë kemi, nëse nuk përputhemi plotësisht me sektet e ndryshme, kjo nuk do të thotë që të jemi armiqtë të njëri tjetrit. Prandaj i propozoj zonjës Lumi, si motrës time, si vetës time, e di që është në një gjendje shumë kritike, nuk them psiqike, sa ajo i ka aq imanin e fortë sa që do t'i përballoj të gjitha, por le ta ngrej kokën lartë dhe të krenohet me veten, me diturit e saja që i ka prediku me vitet e tëra dhe ka kthy shumë vajza në rrugë të drejtë, dhe leti hap rjetin social, leti hap YouTube-ën të gjitha, sepse ajo duhet të rri krenare dhe duhet të zbuloj ende gjëra tjera të rria, të cilat janë kamuflu, dhe se normal jemi ne që e flasim të vërtetën, jemi sakrificë e fjalëve tona, por mbi të gjitha e kemi Allahun dhe ai na sprovon edhe me famë, edhe me predikimin që e bëjmë, sepse na mund të gabojmë, por nuk kemi nevojë që të japim llogari para njerëzve jo eminent. Nëse duhet me dhënë llogari, japim llogari para bashkisë islame dhe para krerëve të bashkisë islame, myftinive të ndryshme, nëse duhet shkojmë edhe në Kairo, edhe ku janë qendrat e shkencave islame, dhe le ta vërtetojnë edhe ata se namazi mund të falet në tri kohë. Mirë po, profeti e ka falë në 5 kohë, edhe në 4 kohë, edhe në 3 kohë, edhe në 6 kohë, kur ka pas dëshirë edhe namaz natës, mbi të gjitha shumë e rëndësishme ne të falemi. Prandaj, motërën Merjeme, shfrytëzoj rastin ta përshëndes, të dua fort dhe bëhu e fort, dhe ti me të vërtet do të jesh një shembull i grave që është shumë e vështirë të mbijetosh në tufën e mashkujve, të cilët për fat keq edhe atyre që janë imam të xhamisë ju përqeshin duke harruar, ju imitojnë, ju përbuzin autoritetin e juaj, ju etiketojnë. Atyre i tham le ta shikojnë surën Hujurat ajeti 12, dhe për fat të keq kjo ju ka ndodhur, por ju duhet të jeni e fortë dhe ta hapni YouTube-ën, ta hapni Facebook-un, ti hapni të gjitha rjetet sociale. Ju asgjë nuk keni gabuar, ju e keni të treguar një të vërtet ndryshe, dhe ajo vërtet ndryshe, inshallah unë do të marë kurajen, do të marë kohën që të shpjegoj versetet kuranore, një 10 cikle të epizoda lidhur me namazin, paljen e namazit, dhe besoj se ky popull do ta kuptoj se në qovë se dikush din ka një hurin dryshe, mendon dryshe, nuk do në të thot që gënjen apo poshtron, por do në të thot se një vërtet ka me rëzu për toke 1 milion gënjeshtra. Të përshëndes nga këtu e dashura motra Merjeme, dhe gjithë ju që e ndjek një Merjemen, nga sot edhe unë do t'jem ndjekësa e regullt e zonit teologës Merjeme, besoj se kam e mësu, edhe kam mësu prej njëra tjetërës, kemi mësu, pa më pasu që më bjen keqë e hlibetin, jo vetëm Merjemja, po asë një hoxë nuk e përmendin në përgjamia e tjera mos t'ju aty. Miru pafshim, bëni follow, shpëndajeni,
fala teologës Merjeme Lumit.